Ușa dărbea un droiet, nu degăt lisit, testament, vari șpatăl. Curta doi nevoia dreut, tiap cumtin o jo mandatul. Shtu ndodh gjithmon me trimat, me kry trimat që hynë legend. A nuk ungrit vë Gjergji me nën plag që në lokt me dani të marë plagën në dhjet, të dhjetën plag? A nuk ungrit vë Demi? A nuk ushta që vë Zemi? Nga shpela kështjel, e malë më malë, e kodër më kodër pushka ti shpërndan të jehonën, Qyqavit të morë e pashtrit, sa dhe u ishtë më rësik. Jo, basa Ismail, nuk më kalan kujtese. Bukur jeri dhe këmbës shekullit atje, në jug, kokën do t'ja shtrëngoj unë këtu në veri. O do të bëjmë, lirin, lirin, os do t'ket më shekull të ri, as në lindje përëndim, as në jug, e veri.